Dy ditë pas publikimit të dokumentarit Raj Treku adresoheshin njësër akuzash për qeverinë shqiptare, kryeministri Edi Rama ka reaguar sërish duke e konsideruar balt për vendin të eksportuar nga Italia. Përmes një video mesazhi adresuar qytetarëve shqiptar dhe jo vetë emisionit, ai tha se qëllimi i medias italiane ishte për luftë politike, ku pretendon se trajtimi u bë pa fakte. Ata e kishin me qeverinë e tyre, dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj fusin vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me lumë nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrëveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është jo vetëm e keqe, po zhbërdhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Duke ju referuar deklaratës së dhënë përmes një kamere të fshehtë të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, Rama tha se gazetarët kanë përdorur figura të errta. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqjeve figura të errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zeza, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë. U morë edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër me dhe qeverisë sonë, qështë se mbahet mend, ku diun kush tjetër? Ai u ndalte ballafaqimi që pati dhe me gazetarin italian. U habitën gazetarët e Reportit dhe thanë që unë jo nuk i ka asnjë pyetje, po e kërkova vetë, publikisht, ballafaqimin me ta. Thanë që këtë politikanët e tyre nuk e bëjnë dhe e quajtun madje kurajo të madhe, por në fakt e imja s'është kurajo, është krenari për Shqipërinë dhe për emrin shqiptar. Nisur nga protesta që ka njoftuar opozita pas publikimit të dokumentarit të Raj 3, Rama i bëri thirrje shqiptarëve të braktisin Sali Berishën dhe t'i dënojnë me votë. Shumica që i ka braktisur prej kohësh duhet bëhet gati për t'i shkatruar fare me votë në ditën e afërt të gjykimit popullor.